Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Allah në falendroj salavat edhe salamet Muhammedit sallallahu alaihi wa salam ja dërgoj. I dashur i vëlla e nderuara motër. Të mbështetesh në Allahun fuqiplot. Të shpresosh prej Allahut azza wa jall, mëshirë, rahmet. Të kërkosh ndihmë prej Allahut azza wa jall. E gjithë kjo të tregon se imani yt, besimi yt është i fortë. Por nëse ti mbështetesh në vetvetin tënd ose në dikë tjetër ose në diçka tjetër jashtë Allahut, pos Allahut, kjo tregon se ti ke dështuar në akide në besim dhe ti ke problem të madh me akide me besimin tënd. Ne jetojmë në kohën në të cilën kohë smundjet përhapen me të madhe, qëllimisht jo qëllimisht përhapen me të madhe. Andaj kërkohet prej nesh, porositemi që t'i shtojmë lutjet, të kërkojmë prej Allahu që Allahu të na mbron. Të kërkojmë prej Allahu të sa më shumë t'i lutemi Allahu që Allahu të na mbron nga smundjet të ndryshme. Sepse, nëse Allahu na mbron, nuk ka kush mundet të na dëmton. Por nëse Allahu dëshiron që të na sprovon, nuk ka kush mundet që të na mbron. Këtë bindje duhet ta kemi. Në çdo herë shkaqet sebepe duhet t'i marrim. Sebepe duhet t'i marrim që nuk kundërshtohen me parimet fetare. I marrim sebepet dhe mbështetemi në Allahun fuqiplot dhe e lusim Allahun Azza wa Jall. Thuaj: O Allah, o Zoti im, o krijuesi i qieve dhe tokës, o krijuesi gjithçka i që shoh dhe që nuk e shoh, o furnizuesi im, o mbikëqyrësi im, të lutem më ruaj më mbron nga smundjet e ndryshme. Shtoj lutjet e tua, kërko prej Allahut Azza wa Jall. Kur ti prej Allahut kërkon, kur ti lutjet e tua i shton, Allahu turprohet që të mos përgjigjet në lutjet e tua. Mos u mbështet në vetvetin tënd, mos u mbështet në ndonjë mjet ose në ndonjë individ, në ndonjë krijesë. Mbështetu në Allahun dhe prej Allahut kërko ndihmë. Kjo tregon se lidhshmëria yt me Allahun është e fortë. Por nëse ti mbështetesh në dikë tjetër, në diçka tjetër më shumë se në Allahun, kjo tregon se ki problem të madh me akide, me besimin. Dhe pa pik dyshimi, pastaj kjo do të jetë sebeb që ti të sprovohesh me ndonjë smundje prej smundjeve të ndryshme. Sikur njerëzit dhe gjinët, prej i pari deri tek i fundit, të bohen të gjithë të të bojnë dëm diçka, nëse Allahu për ty e ka caktuar, ka bë kader mirë, mirë. Ska kush mund të dëmton. Po edhe kundërta. Sikur të gjithë të tubohen që ty të të bëjnë dobi diçka, nëse Allahu ka caktuar për ty sprov, sprov. Mbështetu në Allahun. Shtoj lutjet e tua. Nëse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më i dashuri Allahut, më i dashuri tek Allahu subhanahu wa taala, pejgamberi, vula e të gjithë profetëve, i lutesh te Allahu dhe kërkonte për Allahu që Allahu ta ruan. Nëse ai kërkon të Allahut shëndet, çka kërkohet prej nesh në këtë kohë, në kohën e medicinës moderne, në të cilën kohë smundjet përhapen më të madhe. Sa më shumë që modernizohet medicina, sa më shumë që bëhet moderne, aq më shumë smundjet përhapen. Shkaqe të ndryshme që nuk i cekim. Andaj mbështetu në Allahu subhanahu wa taala, sepse jetojmë në kohë, në një kohë tepër të vështirë, në një kohë e rëndë ku sprovat shtohen. Imani dobësohet, fitnet janë shtuar, kemi sprova të ndryshme, e kur kemi sprova të ndryshme të shumta, dhe kur imani është i dobët, ne nuk mundemi të ballafaqohemi me ato sprova dhe na duken shumë të mëdhoja, realitet nuk janë të mëdhoja, por problemi është se imani është i vogël, e kur imani është i fort, kur lishmëria jonë mes nesh dhe mes Allahut është e fort, të gjitha të sprova, të belaje, të gjithë kjo që ka ndodhë në botë, njëna duket e vogël. Njëna duket e vogël. Pse? Për shkak se lishmëria është e fort mes nesh dhe mes krijuesit tonë. Dhe ne kemi një bindje, një akide, një besim të fort. Dhe akide e besimi ynë është e akide që patë pejgamberi sallallahu alejhi dhe shokët e ti. Andaj, shtoni lutjet e juja.
Mos më shteti në dika tjetër, mos në Allahun subhanu tala. Kërkoni për Allahu që Allahu të ju mbron juve, fëmijët e juaj, familjet e juaj nga smundjet të ndryshme, pa pikë dyshimi duke i marrë shkaqet, sebepet dhe pastaj mbështetemi në Allahun azza wa jall. Allahu ju ruajt juve dhe familjet e juaj nga çdo smundje, nga çdo fatkeqësi, nga çdo bela. Lus Allahun azza wa jall që Allahu ju begaton me të mirat e tij në këtë botë dhe botën tjetër. Allahu neve dhe juve prej xhenetlive, Allahu na boft në xhenet me Resulullahin sallallahu alaihi wasallam na bashkoft. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.